Etaj, ndjes, Tirana e cila humbet 2 derbi të një pas njëshën, fitoj vetëm të parin me golat e Gjigjës, dhe prap qëndron 5 pik për para skuadrës Partizanit në këto qaste që ne flasim, 53-28. Gabon Partizani në mënyrë permanente. Gabon, nëse bën një ndeshje të mirë, ndeshjen e tjetër të është sigurt, është një skuadër e brisht, një skuadër me shumë oscilacione, një skuadër që ka defekte të rënda në drejtim, qoftë nga trajneri, qoftë edhe nga vetë futbollistët atje, fut shumë ujë në mbrojtje, portieri shfaq pasiguri herë pas here, mes fusha është e brisht. Janë lojtarë që nuk kanë prej shtomat tondo, lojtarë të tjerë nuk krijojnë garancinë dhe nuk kanë forcën për ta shtyrë ekipe përpara apo për të mbrojtur me ashtu siç duhet mbrojtur Partizani. Dhe shumë e thjesht për të arritur këto konkluzione, mjafton të shikosh pjesën e dytë të Partizanit, të ndeshjeve ku ka luajtur Partizani, dhe Partizani pjesën e dytë ka lëshuar shumë terren, është ka shfaqur mangësinë në përgatitjen fizike, edhe në aspektin psikologjik. Dhe si përfundim kanë ardhur këto rezultate, siç ishte edhe ilaçi. Pa çka se në ndeshjen e fundit, për hir të vërtetës, dhe jo vetëm, ka kontestime nga, unë gjykoj që me të drejt nga klubi Partizani, ka kontestime, veçanërisht për një rast, golin e parë të Laçit, por edhe me një moment tjetër gjatë ndeshjes. Por, përgjësia kërësore bje mbi trajnerin e Partizani dhe stafin teknik të Partizani. Okay. I vetëmi i pafajshëm po e theksoj të njërë tjetër, ashtu si në emisionet tjera, në këtë gjendje të Partizanit, në këtë historit Partizanit, të kampionat, apo dhe disa kampionatet tjera për para, është ai që hedh legët. Dhe legët këtu në këtë rast i hedh presidenti Gazdemi. Pjesa tjetër është në giotin. Po ta shohësh edhe në rrjetet sociale, edhe në shtypin e shkruar, edhe në atë viziv, të gjithë janë në një mendje gati në unison që bëjnë me përgjithësi trajnerin dhe stafin stafin teknik të Partizanit. E theksoj edhe një herë tjetër. Sigurisht. Vetëm i pafaqshëm mes është presidenti, ashtu siç edhe presidentët e tjerë të klubeve. Okej. Okay. Ndërkohë